Gjashkurti vitit 1999, datë kur mbajt konferenca e Rambujes, shënoi një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e Kosovës. Iniciusi i konferencës ishte grupi i kontaktit, ndërsa ndërmjetës të këtyre negociatave ishin Christopher Hill nga Shëbaja, Boris Majorski Rusi dhe Wolfgang Petrich nga Beja. Para 23 vjetësh, me 6 shkurt të vitit 1999, i filloi punimet konferenca Rambujes. Ky takim, i cili u mbajt në afërsitë të Parisit, synoi zgjidhjen e krizës në Kosovë. Profesor Arsim Bajrami, i cili ishte protagonist, thot se këtë periudhë e kujton me shumë emocione, dhe se kjo konferencë hapi dyert e çlirimit të Kosovës. Nuk ka dilemë që në historinë e re politike të Kosovës, konferenca Rambujes është një ngjarje madhe historike, e cila hapi rrugën fillimisht të çlirimit dhe lirisë Kosovës, pastaj edhe të pavarësisë Kosovës. Rambujeja ka fillu procesin e konsensusit ndërkombëtar për pavarësinë e Kosovës dhe nikosisht ka dhe një efekt tjetër, sepse në këtë konferencë edhe zyrtarisht është njoftë ushtria shërimtare e Kosovës si një faktor i rëndësishëm edhe politik, sepse pikërisht përfaqësuesit e kësaj ushtrie edhe e kanë pas fjalën kryesore në konferencë. Adnan Merovci, i cili është sekretar teknik i konferencës, thotë se pas Daytonit, Rambujeja ishte konferenca par e organizuar ENKAS për Kosovën. Një konferenca Rambujes ka një histori të vetën, si rezultati mos dëgjëshmërisë së Milosheviç dhe regjimit ti gjakator dhe pushtus në Kosovë, për mos të ndëgjua shqiptartë erdhe edhe derit e rebelimi tyre gjësis lufta. Lufta ishte preteksti i caktimit të një konference të i marë parasysh edhe krejt ajo që ka ishbon në levizgjen paqësore të Ibrahim Rugovës. Rëthorës 5 në mramje mritëm në Rambuje, organizua me shpejtësit madhe hapja së lemne të cilën e bëri presidenti i madh i Francës Jacques Chirac, një njeri, një politikan shumë i devotshëm dhe një mik i ngushtë i Rugovës, i cili tha, jemi të apkuar bashkë dhe bashkë do të bëjmë paqen. Kjo ishte fjala e tij hyrëse. Iniciues të konferencës që zgjati deri me 23 shkurt, ishte grupi kontaktit. Me 24 mars të vitit 1999, pas dështimit të marveshjes nga anë e Serbisë, NATO-ja filloi bombardimin e trupave ushtarake dhe paramilitare